është totalisht një qasje shumë e gabuar. Licenca duhet të jepet në gjuhën A. Për shqiptarin vetëm shqip. Sa i do të ligjëron dhe do të marrë mësim me nxënës shqiptar, për maqedonasin maqedonisht, s'kemi kundër. Për ata për shkak se i ke dy gjuhë që janë kategori kushtetuese. Dhe të tjerët mund ta bësh atë kombinim që e kërkon. Dhe përderisa nuk e kuptoni këtë realitet, se ne jemi 1 milion shqiptare, qatë sa ju, do shta edhe ma shumë. Për ku e dim, e gjithësimi nuk e ba. Së dim. Po bo, ma shumë jemi se ju. Dhe me qëfar drejte ju u amohonit të drejten e përdorimin gjuhës. Maqedonia duhet të funksionoj si shtet i shqiptarëve dhe maqedonasëve. Dhe kjo kohë t'jeni të bindur se do të vinje. Do të vinje, sepse është fundi këtyre që mashtrojnë. Fundi këtyre që mashtrojnë. Thotë, licenca është rregulluar me ligjin për dokumente. Po jo, nuk e duam ne, edhe nëse e rregullum, nuk e duam ashtu. Për shkak se ajo është fakultative për shqiptarët, për mos më thonë shqiptar. Nëse do thot mund, maqedonisht detyrimisht, nëse do thot mund ti edhe shqip. Jo, jo. Ne dim para 90-s mësimdhënësit orët i kanë shënimet i kanë bajtë vetëm gjuhën shqipe në për shkollat. Në atë komunizmin e keq që kanë pas këtë gjendje të rregulluar më mirë. A gjithë ju tjerët jeni në një ëndër të keqe që bën mirë sa më shpejt zgjoni dhe ta kuptoni realitetin e këtij shteti. Përndryshe vjen shumë shpejt dhe ky realitet do t'ju bje. Do të atakoni, do të bje për hise ta përjetoni për shak se nuk mund ndryshe të funksionojnë. Shifni se ka probleme. Nuk mund të nashdukni, 1 milion jemi. S'mundet, thjesht s'mundet. S'mund të imbilnisit, shumë janë. 1 milion, po atë sa jo. Pra ndaj kërkojmë atë të që na takon. Kur gjëmë atë epër? Dhe nuk kërkojmë nga ju më falë, por ne do të amare. Ta marim, sepse do të vinje koha e Partisë Demokratike Shqiptare, shumë shpejt dhe do ta marim. Kur gjëma tepër, përveç asaj që në atakon.